Zonja dhe zotrinë të nderuar, ju përshëndesim dhe juroj mirëseardhje në takimin e së martës në Radio Televizionin Adrianet. Pikërisht në emisionin Dyra, kur ora shënon 21:00, ne vim tek ju për të sjellë personalitete të shjuara të qytetit të Durrësit, që janë dhe nuk janë në jetë në fakt, por që ne i përkujtojmë me shumë dëshirë. Në këtë emision, në këtë puntat të këtij cikli, ne do të flasim për një personalitet sportiv. Kemi zgjedhur pikërisht sferën e sportit për të ardhur këtë mbrëmje pranë jush, të nderuar teleshikues, me një emër të shquar, me një emër të madh, i cili shumë vite të jetës së tij përkushtoi pikërisht karrierës, pikërisht të zhvillimit të sporteve të ndryshme. Do të flasim për Dylaver Carën, ai i cili në memorien e të gjithë bashkëbrezave të tij ka qenë dhe do të mbetet njeriu i përkushtuar ndaj sporteve. Me shumë nder dhe kënaqësi kam të ftuar në studion ton sonte për të folur pikërisht për ish kolegun e tij, pasi fatkeqësisht Dylaver Cara nuk ndodhet më në jetë. Këtu pranë kemi zotin Ibrahim Enesi, ai është mësues i vjetër i edukimit fizik, ndërkohë që është edhe ushtrues aktual i sporteve të ndryshme, por edhe ish kolege tham i zotit Cara. Përshëndetje, kënaqësi të kemi në studio. Përshëndetje ju, faleminderit për ftesën. Atëherë, për të ardhur tek ish kolegu juaj, tek zoti Dylaver Cara, kush ishte ai në fakt, fëmijëria e tij, rinia, arsimimi, si e mbani mend ju? Dylaver Cara është një si thatë dhe ju do mund një figurë e madhe e sportit dhe e gjykimit në voleybol për qytetin e Durrësit dhe për gjithë Shqipërinë. Jo pse Durrës klasën sonë kanë pas edhe njofë, bilës edhe lidhë fisnare, e ka pas tezën time për grua, kështu që unë e kam njofë që vetëm si mësut, se si albidhë, për edhe thjesht në ato problemet apo në jetën familjare që bënte ai në familjen e vet. Kështu që flas me shumë kompetencë, me shumë mall, me shumë nostalgji për atë figurë kaq të madhe të qytetit Durrësit. Pak fjalë domethënë për lindjen e për jetën, për fëmijën e tij. Ai lindi në atë lagjën që quhet sot lagja Patriote, mund diku aty afër gjykatës, është një rrugë që përfundon në majë të kodrës aty dhe mbyllet aty. Një lagje shumë simpatike, shumë e bukur, me dursak, den bëba den, edhe me njerës shumë patriot për kohën edhe gjatë regjimit zogut edhe gjatë pushtimit fashist. Lindi aty një shpi, me thanë më të dobët, të ullët, me dy prindrit e vetë, unë i maj menë shumë mirë nërë në di kam qenë vetë këllama, kur shkonin për vizitë dhe sa për kujdesa e jo e shkret me atë pension që merdhe, nëse e merdhe, se maj menë mirë, për ta ushqy, për ta të shkolluar këtë fëmijën e vet. Se këtu hap një parantez, Dylaveri ishte tepër i dalluar edhe mësime. Me të vërtetë ishte ndërcës më të mirë. E kanë thënë shokët e vet, por ai na thonte shpesh. Sa i e kishte ndarë kur i thënë mendjen e vet, unë duhet të mësoj që të bëjmë diçka në jetë, të fitoj një punë, të fitoj diçka. Po së mësove me atë fukurallik merr fund. Pra lindi aty u rrit në këtë lagjën patriotë që e quajnë sot e quajnë dhe zoti bashkimi aty në atë librin e vet. Dhe marroj shkollën qytetëse fillore që e quajmë ne sot, edhe 7 vjeçaren në gjimnaz, mund të them pa pikësu rezerve që Dylaver ishte dhe nxënëse më të mirë. Bashkë moshata me Gjergj Vlasin, atë regjizdorin e famshëm që kemi në Durrës, nuk afrohej dot Gjergji në nivelin e mësimeve që edhe përgatitjes që kishte Dylaveri në atë kohë, kur ishte në gjimnaz. Mi po gjatë se periull dhe ishte dhe njëri duke qenë një trup gjatë, trup i zhvilluar fizikisht, a i kishe një hobi shumë të madhe dhe për sportin, për gjithësi. Edhe fillim ishte atëhere fëmijët, o do meresh me lojna me dorë, si që jam pasur bëllë volleyball, ose atletika, këtu ishin ato, edhe futbolin. Kështë kishe një përje për futbol, po për lojre me dorë, basket, volleyball. Edhe si dhe mos për atletika, në ishte shumë i dhanë. Ka qenë një talente dhe rada të kërcimi i slardi. Biles Dylaver në vitet 54-55 ka qenë në rekordmen i kërcimi i slardi. Kërcimi i slardi ka qenë atëherë me atë stilin kërshër që i thoshim neve, se sot është stili shpinë, stili flosbër që i thënë. Atëherë ke 1.54 që është rezultati madhë shumë që sot kërci, unë jo, për ti e kërcen ti me këtë trup që ke 1.54 prishin. Me gjitha të që është rekordmenet dhe një rezultati lartë. Pra filloj me atletikën, pastaj Dylaveri mbaroi institutin e fizikulturës, Zvojë Kushi i quhet. Sot Akademia e Sporteve. Lojra me dorë si profil, se ka pas profil, unë kam pas për shembull gjimnastikë në vegla. Dylaveri lojra me dorë. Kur gjatë saj kohë një hobi tjetër që
ati i dilin kështu herë pas herë këto hobe se unë do t'i përmend dhe ca tjera. Po, po. Ka qenë arbitrimi. Mbas i luajti disa vjet basketbol edhe voleybol. Sa atëherë ka qenë koha e Naun Lazës, Dimitrit Gogës, trajneri i famshëm i basketbolit dhe lojtari i famshëm. Salvador Sotiri, Naun Lazës, siç e thashë, se mos harrojnë ti edhe Pipo Rumi, këto kanë qenë basketbolistë shumë të dëgjuar për kohën. Unë për shkak të kanë qenë fëmijë atë edhe në një ndihmë i shifshëm me pasion të madh. Trup mbledh, të shkathët bën një lojë kolektive të bukur, midis tyre ka qenë dy lëvere. Pasaj u la basketbolli se kuptohet me mosh lehet edhe sporti. Ky kalon në arbitrim. Ishte pasioni i tij, hobi i tij, ai kishte aftësi kështu se të jesh arbitër voleybolli, edhe basketbol, pas së mos voleybolli do disa lloj shprehish që nuk i ka çdo njeri, sidomos shprehin në përqendrimin në lojë dhe kapin në çdo situatë, çdo prekje apo kalimi i topit nga të dy skuadrat. Një faul, një prekje rrjedhje. Çdo gjë që nuk shkon në një që nuk shkon, po nuk i ka çdo njeri ato faul. Duhet të kesh ti si individ për shkak të vëmendjeve të veçanta. Dy lëveri kishte këto dhe ju zhvillur shumë dhe me kalimin e viteve dhe dy lëveri se mund të flasim dhe më vonë kur arriti dhe më thonë me atë aftësinë vetë të bësh arbitri kategorisë parë në Shqipëri, shkon të arbitrote ndeshje nga më të ndryshmet dhe bile së neshet kërësore ati i pëshën për gjukim që zhvilloshin Tiranë, flasë para në dhjetës, e? Pas taj këmë mori nga Federata Botërore Vrejbollit, mori të titull në famshëm arbitrë ndërkombëtare, që e ka për vitet të tëra e ka pas vetëm dy lëveçara në Shqipëri. Me këte e kishtë drejtë, jo vetëm gjikote në neshën ndërkombëtare në Shqipëri, po edhe jashtë. Dhe ka shkuar, tashi, faktikisht, jashtë? Dhe ka shkuar jashtë. Tashi, mas i futit gjykimit, si stash, ati do një shansë, po përmend tashi të rasin e Izraelit. Sa atëherë ju nuk e merë me men, ju brezi i soqëm, gjithë të thotë që të shkoj një shqiptar në Izrael. Qeveria jonë me Izraelin ishte mardhane këso, zero farë, asë një dhe ne qushim armike, shtypës të popëve, vendëve arabet, palestinezve, këso, asë një dojë mardhane. Këti cak, i rasë orti që të arbitrojnë një neshe, kampionja e Izraelit, me një skuadrë tjetër. Këto e aprun emën Shqipërisë Federatë Botërore, të shi, të si duke zdeshen me uli qik vete për një arbitër voleybolli, me bo bojkotësu, masi merët me minë se qarë mledhës duhet jenë bëhë, atë jenë bëroa më ndekë, mërën që e ku të gjënë, dërsa e së qarru në mirë kushe është figurë dyre versarës dhe kjo unisë. Edhe për fatë kjo ka qenë disa ditë para Krishtlindjeve, të vidit, nga vidit 70 dhe sa ka qenë. Pa. Ati, jo vetëm dyre vere që kisi një mobilizim e një gëzim edhe një emocion të jashtëzakonshëm, jo për ndeshën se sa për faktën që të shkote në Izrael. Po dhe ne gjithë fëmijët, shokët, kolegët, farefisit, bu të shkoni, duke gjë e madhe shumë. Tregon dhe për neshe që u zhvillua modernizimi që kishe Izraeli në atë kohë edhe krasohës për Shqipërinë. Mu tha më kanë pru atë nate se që thunë Krishtlindje dhe maroj dhe neshe tha, aja thotë kështu me të, pa egzagerim një grumë dhe i malë kështu me pako, dhurate që i bide njerëzit. Unë me atë ironinë, e brëndshme që kënë më ta shfajtë, jo, unë nuk i marrë këto, s'keme nevojnë e shqiptare, po shpirti për me në mërë më t'i mërë t'i qëjtë dhe grusë, gotës, tyre tafënve, si shte i zotit, se s'ja mande, për të që... Qëfar aktiviteti e dalonte atë kryesisht në fushën e mosimdhënies, në aktivitetin tjetër të arbitrimit, pra të gjykimit, po kështu edhe të sportit, se edhe merej në fakt vetë? Merej vetë. Dere aty ku e lejoj masha, se kuptohet, gjithë gjë ka kufi. Dyra verit, si mësusi, unë e kam pas, nuk kam bënu në jemi me një shkollë ma atë, pa e kam njoftë, a ishë një tip, a ishë masovik, a ishë tipi dash, o të qeshën me fëmijë, a ishë dhe mund arritët mobilizohet me natyrën e vetë, se shumë i shkallë, me të vërtet që unë kam qenë vetë ti sot i dhe jam, e kisha zili për të mirë në këta aspekt, se shumë i gjallë, a ishë mbi 15 vjetë me mazon, te për dinamikë njështë atë e malohen, në duke shpija, shkallë dhe gjënë një mëndë dhe umet dhe me fmitë. Kësu ishë dhe mësim. Punate ma ishë dëshuri, ma ishë përkushtim për ato fmitë e shkollës, për të bërë sa ma të dashëm në raport me sportin e me këto, sa që nuk e keni edhe njerëzit, kure përmeni, të ishë në qënësit, gjithmonë flasim me nostalgji për vësot dhe lavejë, me thonë drejten. Ose përkushtimë më të malë pasaj që ju bo deri në fund të viteve të ti, kure la fare, ishte arbitrimi.
Dyraver Sari ka qenë kryetari i kolegjumit arbitrave të gjithë Shqipërisë. Pra arbitrat për çdo lloj sporti tek ne, për kulturë, për njerëzit, kanë një kolegjum, po e quajmë një këshill, kështu që ndihen, diskutojnë, aprovojnë, caktojnë ndeshje, ti diskutosh këto ndeshje. Këtë punë ka bërë për vite të tëra Dyraveri. Edhe me çdo ditë un pas një lloj problemi. Vetëm çmenin dietat që lëvizin në barrëtha se e ipsin një lloj dietën kohën e monizmit. Po. Edhe sot ku shkoj në Korçë, kam shkuar në Berat, kam shkuar në Shkodër, takoj nga këto ish gjyqtarët, se sot nuk merret vetë kush është gjyqtar, mas është skandaluzi kjo që më flasin. A Dyraveri është gjallë, ku ishte se mos ku ishte gjallë. Bëj fala mand që njeri ose isha një njeri fëtë të mëbim i e zagon që ma jo për të lafë duhet se duhet të folë në këto emisione e mje për tjetërin po është realitet zemrën që gjithë të zonë e dashur Dyraveri zemrë të pasër të bardë a i të kishte vetëm i të so bugë në shpi i kafe se atëherë ka qenë dhe krizë e kafe se jo se konceptoni dhe të brezgjoj i pakën mu i ipte regjimi atëherë çdo shtëpi kishte dy pleqë ose qoftë edhe mama ime e baba ime Dyraveri me tezën time me dritën e donin këto arrisi tash këtë kafën që ti jepi të shteti e përzinin me 2-3 racione grur të pjekur ose e blushin me lëshë çdo gjë me mollia të dorë e megjithatë ajo kafe e njerëzve që shkonin dhe e pinin këtë Dyraveri se shkoshin se ishin të dy burrë grur shumë i kryzës i në gjithë taj shumë sa nuk e kejtë dhe bo që kafe kemi pikë i Dyraveri a ishe tre herë grur, një herë kafe dhe më në këtën ato aspektet të vështësisë jetës që këto i përbalonim me atë optimizmin, me dasamirësirë edhe me të peqin e rritës fëmive se ishe gjo bukur shumë, ishin të tre fëmi edhe të bukur, të simpatikë, të sjedhësën, me mësime mirë si gocët dhe si dyqunat pa mërësi si pasaj edhe i kapi këndërimi i sistemeve dhe ato marë në të rrugë të vetë, si qdo shqiptarë, si qdo. Në po familje e Dyraveri Carës, kush ishte, në me thëmë, ndalimi pak tu? Pra, ke familje. Dyraveri kishte edhe i kartë, ose vedhëm vetë me të soqin nuk është i shkete, kishte gruën, Drita Cara, ose Drita Zajme, e cilë rritë nga i familje nga Zajme dhe e Dursit, familje në cilën bëndërpjes dhe mama e ime, familje e ndërruar, dosake, vjetër, gjusë origjine e kanë nga Ulqini, këto të dritës. Edhe gradualisht u bënë me këto tre fëmijë, që se thashen që fillon të rritën, të dy qunat punonin, ishin punëtorë, mekanikë të mirë, nuk me bë, këtë tjetëri më i malë ishin i ndërmarje tjetër. Edhe gradualisht në këtë familje, por rritës e kjo vajza e tyre që ato e donin shumë dhe ne e donin gjithë, Lydra. Sot është farmaciste, biles është me dy diploma data, se ka marru biologi, pasaj marruj edhe për farmaci dhe punon farmacisë në një farmaci në Durrës, ali nga rrugë e shpitalit. Dyraveri ka pas nanën, dhere i vonë që edhe unë e majë qikmen, si i adhi ka vdekë shumë herët. Pa kjo ka pas një vla që hynë atë grupën e patriotët edhe të lagjës, pa edhe të patriotët dursak, Ali Cara, quhej. Ali ju ka familjen e vetë, sot ka të sa djem e gosë shumë të mje, pa vetë është nda nga jetë, shumë për para. Ishte vla për baba këto shkonin shumë, se i kam pas dhe shpia të afër. Pra prej Dyraveri të prej dritës të sojës, njifëshim dhe ne shumë me këte familje në Cara, Tali Cara, sepse ato përdit me sa të heresua e kënë zakoni, s'ko pi kafe, më lidhë, bo galat, më abet, njifën dhe ne ato ishim kjo Ali Cara dhe më dhe nështë ndër patriotet me gisht në qytetin e Durrësit që në vitin 27 ka bërë dhe burkë. Për agitacion propagandë e futën, ja i vitë e sa, për kjo lëndoj shumë Dyraveri. Edhe në fakt, gjithmonë në biografinë e vetë, edhe kërë shkojnë në Izrael, ja përmenin të sigurimi shtetë, edhe ka pas vlajnë në burgë e kësu në biografi me cenë, në mënë që e qonëm në atëherë. Cilat ishin hobet përveç sporteve që kishte zotë Dyraveri? Kjo është një fush tjetër që për atë person individ si qështë Dyraveri Cara, a ishe a i përshemull njifte dy gjutë huja që e kam konstatu vetë, jo si një ofën një, po italisën pakën e di, a i njifte shumë një frëngjishtë një, këse që i kemë bërrute, se e kanë bërë shkollë të mesë, e brezit e tjore, edhe italisën. A edhe firma nga italishtja, të usikëshme në atë ere, tinës, edhe nga frëngjishtë, kujna i përkëthet, dhe ne që kujishim kalamajnë, rrishim i gjosim në vëmëndet madhe,
se ky Dilaveri ka edhe një ndëllitje edhe të bukur kështu. Në kohën e para viteve 80 derisa filloi kjo urëtoja, ish urëtoja, no? S'kishte televizor në dorës, në jene që ja bide në nga Kosova ose nga Italia, një ambasadon e jo, tjerët ishin zero. Dilaveri ka pru, shkojnë në Rumani për një arbitrim, një vit X që mu s'pa kujtoj të, edhe pru një televizor me gjenë të përdore, të përdore, që atë ishim të vjera me grushe, dhe sa rëgullon, sa teknikë që kishim dorës, aty rrinën e gati për nëti, ishin sa filma serial, ose kur ishin italiani për fete Dilaveri, sportin që e ndishim, në veçanti boksin e kasës shkletë ato. Po 30 vete aty në një dhomë të vogël që kishin këtë shkretë, asë u ankon i hetë Dilaveri me gjithë dritën që në mytën, në bezdisën e bonë. Kur, vetë, hajde urdhoni, kishin i gjëra. Gjithmonë i pritës, gjithmonë dhe shamirës. Ishte më të vërtetë, pa pikës e exagerimi, e them të. Po, po. Dilaveri, pasaj, hobi të edhe kishin muzikën. Ishte një njëri, unë jam vetë muzikant, po e shifë që së dhëmëtire ka Dilaveri Cara në këtë fushën e muzikës. Jo që njëftë muzikën e kohës, muzikën italiane në veçanti, i këndon të shumë, se këto edhe nga familje tjetër, nga vlaj vetë për Alicara, aja ka qenë familje muzikantës, ka qenë 2-3 instrumenti, shumë të daluar në kohën e vetë, më, ato sot jenë nosh, bilë shtalë dhe të vetë, po edhe Dilaveri në gjason të shumë ato, ose ka marë si duhet. Ne kemi pas traditi, mi gene ma beso, disa herë në vitë, më thonë, herë në mujë, po se po, më lidhëshim ke shpia Dilaveri, kështë qeve, kështë njerës, në njerës më tafët, shok, kusëri kështu, atje me pak i gotra ki, pak djath, kursa jo është një peshë dhe ishe gjerë madhe, kërësiste dhe fillon të e mbaron dhe kanga, të mom edhe Shqipënin smesë me të Elbasanit, se nuk e ke ide, se kërë ka dhe një dekzim një nga Elbasanit dhe kishe në Solgji, shumë për të qytetë. A këto, letërsin e përqenë të shumë, hobi tjetër Dilaveri, nuk fritës me Dilaveri, unë jam vetë lezuz, pretendoj që kam lezuz shumë, po me Dilaveri zbosh debat për letërsi klasike, se të mas, njiftën e përmajt gjisëve, nga Balzac e këte, këto shkretarët francesë, gjermanë, ishë njëri shumë i komplet, shumë anë, shumë. Unë ishë në të rratë, të shi, atëre ka qenë një sistem e tjithë që nuk të vlerëson të ty e më, sot të vlerësojnë tjetër faktorë, tjetër kushte, në veçanti parja, asë jo talente, bullumtia, gjë më të gjesë. Ata e të leshen me i kjosha aty, marë, atë të dilë që më pensën dhe hecë. Që ishte kjo punë. Të nëruar të reshikues dhe kemi të ilustruar një foto, ku duket Zoti Dilaveri Cara gjatë një arbitrimit të një ndeshjeje, besoj se duhet jetë ndërkombëtare, po, një ndeshje volejboli, ndërkohë edhe këtu është sërish Zoti Dilaveri Cara, besoj edhe këta janë trejnë. Tu është në Mosk, kampionati botërori i volejbolit në Mosk, në vitet 60. Në Mosk, në vitet 60, gjyqtari i parë. Zoti Anesi, si e priti Dilaveri 7 prillin, marrëdhënien le të themi kështu me diktaturën? Si, Dilaveri ku është dhe lirë i 29-ta, kërë spustu Shqipëria ka qenë 10-11 vjetës, më thonë. Me gjithë dhe në edhe në atë mosh njeri u mba menë, që fëmija, që dhe mështë. A i herë pasere, kërë flisim për problemet historisë, që dhe mështë historisë Shqipërisë, se e kishtë qef dhe historinë, edhe unë kam shumë qef, e përmendë dhe së të pridhen, pushtimin. Dhe unë, aja atmosfera, aja që sa konceptote i si fëmija të ere, atmosfera e zymët, ushtarët në për rrugë, mjetët luftarake në për luksu. Si gjendje luftë, le të temi. Gjendje luftë më kryon atë psikozin e frikës e ndjenjës, po në avracin për në bëjnë të këfmit, të gjithë njëzë, po si të mos të këfmit. Një po Dilaveri, në atë kohë vedhe me nanë ka qenë e shkrejtë, i kërë është martu me tezën ti me matë shërimit, kuptohet, po edhe të varfë shumë dhe të dy palës, po një gjende shumë të ullet, ne i kemi pa vetë me sysë ashtu ishim gjithë, jo se ku i thonë një okë më shumë, një okë më pak ishim. I po kjo dagje Dilaverit ka pas shumë patriot që në reagun edhe me armë, edhe me protesta ndaj pushtimit, për shumë kanë qenë këto, më falë se për i lezitë, mos harroj një emre, kanë fjallë, Suleiman Kadiu, ky Ali Cara, vllai Dilaverit, Kasem Dursi, Musa Milaqi, të gjithë të ishin nga ato
koka, domethënë, të qytetit Durrësit, atyre njerëzve patriot, që mbajtën qëndrim deri me armë kundër pushtuesve fashistëve, nazistëve, domethënë, ku erdhën gjermanët më vonë. Kështu që ai e ka përjetuar, ka ashtu gjithmonë e mante mend, domethënë, këtë ngjarje shumë të rëndësishme në atë nga fëminia e vet. Po pastaj njeriu futet në ato në vorbullën e jetës edhe harron, fillojnë probleme gjithmonë duke u rritur, edhe ky i pat problemet për mirë në fakt, po. Jo sporti, jo muzika, jo kështu, puna, të i ka qenë edhe shef klubi i Durrësit. Nuk desha, përshemë Dilaveri kishe një humor të jashtëzakonshëm, nuk këto që e njohin, mosha ime të tjerë, dhe më thonë, çuditshte se si prodhon të i shumë a i humor në formën e barcoletave, në gjarjeve. A i ka pas përshemë shok kështu të sportit që i kishe të përhershëm, dhe. Ilmi Kaplani, Bon Kadiu, ky që është vllai i Zotit Bashkim. Po. Notar i famshëm i Durrësit. Ai ishte njëri që dilte në një kampionat ndonjë që bëhej në Durrës apo në Shkodër apo në Saran, ai mushti gjoksë me medalje, se merrte pjesë në disa gara dhe në shumë gara ditë kampion, thitë rekord të bëhte. Këto ishin shokët e Hysen Sarra, ishte bokser i madh i Durrësit. Milerad Jeremiç, ky Milerad ka qenë një të thashë ju brezi ju në Egjipte, po e njohin ato të vjetët. I njeri mësus shumë i pregatitës, sportist shumë i mirë i rinjës vetë, dhe edhe në Bulgari ka lujtër futbolli, kur ka qenë studentet, se atje mbaroj. E pa harrushme është një ndolli kështu kur Milerati po hikti, i jepi letë dhe rëvirë, Milerati mene këte, që e shpeti ministri, edhe ka pasi motor Milerati, ishe tipik në Durrës. I hytë motorit dhe një, sa kalon në vorë kam pasi qenë bëtë sa bëreka të herë që ja një gjohë që erën një kilometrë lërë kujtë, thonë që, o, tha kjo, po, haj, e të bjerik, pa saj përshkoj Tiranë. Edhe këthe motorin me fityrë nga Durrësi, Milerati. Shka ha bjerik, 2-3 sahanë, ju këna që, një të hypë motor, o, ke klubi. O, i tha Dilaveri, sa shpite e dhe tha? Tha, e, harrova, thënë, hangër bjerik në vorda, për nuk shkova në Tiranë, erën Durrësi. Se që fërës, mi për këtë ishin të përdisme në këto ambjente sportive, kështu. E bërë për ilustrim të. Marrëdhëniet me shoqërinë prej ka pasur shumë të mira dhe aq më shumë që i ka kushtuar, le të themi, mungesa e Zotit Dylavere dhe shoqërisë dhe miqësisë apo jo. Siç përmenda këto emra të ndarë shokët e vjetër të sportit që ishin këto Dimitrij Goka, Salvator Sotiri, deri ke këto shokët e tjerë të sportit Bon Kadiu, Hysen Sarra, Ilmi Kaplani. Ai ishte njëri i jashtëzakonshëm veçantë, ai të bota për vete. Në sigurt vetë, a i bollë me atë kafën që mund të të qerasin në rrugë, ose me kafën të servirë të a i me gjithë grunë e vetë në shpi, ti personi që rritë, ne, shokët, miqët, kolegët, ati binim hysë, ku i thënë kësaj shprejës në dërsake, duke se dhe Elbasani e përdojë, mas dhila vete, donim shumë kësë. Se ishte i ma betit, ishte i humorit, ishte... Ti kishe një halë dëshë me e qa, me dhila verën, a i sa të gjithë kishte halë dhe vete probleme si që shpi, a i nuk u mërzitët, dëgjante, tip të mendime, tip të kishe shumë këto... Për marrë të një menë nësit me të rinjtë, ja fusta të frymën e të dashuruarit të sportit? Dylaveri, para për dhe këtu, unë jam vetë nga këto eksponentët që përpikën dhe luftoj shumë të afus. Edhe ku ishe nërsim, edhe të shi që si jam nërsim, frymën e dashuris për sportin, në aktivitet fizik të këfmit, të këndzanzit. Po dhe Dylaveri ti edhe ishte. Ajo jo se bënde shumë vetë, ajo natyri kështë dhonë një pregatiti fizikët të jashtë zakonshëm, i njiste shkallë më shpejtë se unë, ishte një konstrukt, nuk e pash i erë me bargët njeri unë me dhjanë, për me mbi peshë. Ka përnu shumë për nga drejtimë. Me të vërtet, Dylaverin e donin shumë dzansit, sepse aja bëtë të dashë edhe një lojë volibolli që kishtin programët, një lojë basketbolli. Qoftë edhe ato lojët më thjeshtë, që janë ato topa luftës edhe që kishin gjevë gocët shumë. Ka punu edhe në të drejtim shumë me shemën e vetë edhe me punën në mësime dhe. Ka shi rezultatet dhe shi dhije që nuk është se i sjedhin njerin, jo vetëm në fushë e sporte, pa dhe në fushë atjera. Duhet punëm gjithë në komplekse dhe të me themelet investohet dhe ka shumë probleme kjo pun, po mund tjetë një tem që e diskutim nësa me poshë bashkë. Pa tjetër. Ndërko, Zotë Jenesi, emisioni dyra
shihet ose profilizohet si një tempull ku evidentohen vlerat e qytetit të Durrësit, jo se nuk njihen në qytetari, por këtu marrin një vlerësim mediatik pak më të gjerë, le të themi. Dhe sigurisht kur vijnë emra të tillë si Zoti Dyla Vercara, por edhe të sferave të ndryshme siç mund të jenë mjek, arsimtar apo njerëz të artit, na vesh me atë ndjesin e të kuptuarit se sa përkushtim kanë dhe njerëzit në profesionin e tyre, aj sa sot kujtohen me mbres, le temi. Ashtu. Tek brezi i sotëm që rritet, që njihet me këto figura dhe ndoshta bën edhe habin, se si ka qenë brezi dikurshëm, evidentoni këtë lloj përkushtimi, këtë lloj dashurie, këtë lloj pasioni, le të flasim për sportet aty ku ju jeni angazhuar, ku ju jeni aktiv dhe mësues të temi i lëndës së edukimit fizik, po kështu edhe i aktiviteteve të ndryshme sportive. Pyetja domun që me të vërtet është interesante sepse është jetike për shoqërinë, për jetën e veçantë për rinin. Unë në një emision tjetër kam folur për avantazhet që ka aktiviteti sportiv të marrurit me fizikulturë dhe sport, në veçanti që më ke rinia se të gjithë duhet bëjnë. Edhe mosha ime, edhe mosha jote, edhe më të mëlloj zonë mosh aktivitet sportiv. Duhet lëvizin ata. Duhet hecin, duhet bën ushtrim ai sa i lejon e flasin po bëhet takati vet. Mos bëj ushtrimin me gjerë që bëhen ushtrimin force ushtrimin. Bëj ushtrimin lëvizje krahas në veçanti stretching çdo njeri, edhe ju gratë, domethënë mosha state, po edhe të moshuarit. Mi po që konstatojnë të që je, e thajme shumë kompetence. Konstatojnë që ka shumë mungesë interesi për fizikulturën, për sportin, për gjësi, për detin, për gjësi, si që është dursi. E një sot me ka menë nge fitesi. Êshtë duke ardhë vera, shkojnë një mujë dy për para, bëjnë fites 3-4 e një, javë që të formojnë muskët, të formojnë qoksin, që kur dalin plasht të jenë trupat bukur. Qëllimi, jo për shnedin e vetë. Asë dumë t'ja din, është mendimi im, se kam djalë vetë, kam gocë vetë, për shnetën, se po bëjët përmisoj shnetën, rregulloj sistemin kardiovaskular, sistemin e frymarrjes. E kanë mene vetëm të zhvillojnë muskul për bukuri. Mi po kjo është e dashme shumë, sot me këtë jetë që bëhet në gjithë botën, po flasim për Shqipërinë, ne për shembull kemi një menu shumë, ma me atë trajtimin që i bëjnë organizmi tonë me ushqimin. Flasim, bëhen reklame këtu ushqime bio, ushqime këtu atosianic bio, janë gjithë pjesa më e madhe, se s'po themi gjithë, ushqime që kanë lloj dhe elemente shmajna kimike, biokimike që drejtë e di se ça smundës mund të shkaktojnë. Edhe fakt po i shkaktojnë se ne sot. Bën të dëmshme për shëndet. Të dëmshme shumë. Stovja është tu shumë kanci, është tu shumë diabeti, është tu janë shtuar shumë smundet e sistemit nervore, truri, tensioni arterial e tjerë që nuk kanë qenë kaq mësi e përpara. Ku kishte përpara diabet në fshat? Sa i punonte që dytë në hatë tamam ushqimi bio, gjëra kështu të freskëta nga toka, po i them. Sot edhe në fshat ka shifra shumë alarmante për mjekësinë, që po përhapet diabeti, po përhapet tensioni i lartë. Kjo lidhet edhe me pasivitetin që ka rinia dhe përgjithësi popullate për në raport me fizikulturën, edhe me këtë ushqimin që e thamë që është edhe shumë problem që ne sa do flasim, në prapë edhe unë do të hajë dhe ti se njëri ju do hajë dhe ushqehet dhe bëjë. Pra në drejtim të aktiviteti fizik, unë shof një pasivitet në veçanti i rinia dhe kjo me indian të çuditshëm. E kam thënë dhe herë tjetër, kështu ato rinia, ti shif në plasët kur del, aj sa mund të kesh mundësi në shku. Shef në një dhe duke lujt me topë, duke bërë notë, flas nga moshë rinisë. Se po të viset e për ditë atje më shef mund të bërë notë, të bërë dhe volleyball, unë që jam gjezë dhe sa veç. Aji rio, merë shezlongën, shtrio atje, a bëma, betë mundësis të ketë dhe një vajzë, afe dhe nga të smojnë gocë, bëjnë vetëm pia toj Coca-Cola, se këtë, nga këto pia dhe energjike që vetëm të dëmshme janë dhe energjisë javën, të javën një moment që dhe një loj impulsivitetit, sepse kanë kalori shumë, atë i konsumo për herë të parë njeri, mi lëvizje, edhe as i dhoj gjëre sportive. E kam thënë edhe kjo është një, aqë dhe me thënë se ti, kur dilëse në plajë, ditë shtu në delet, se të masë, edhe për ditë, të rrishë duke të uta, e deri ke bloku që i thonë në atërë, bloku ullëhizit, ishte re me topa se duke lujt njerëzë, sa në desë, sa futbol, sa në mira njerëzë duke lujt. Policia bote punën e vetë, nuk i lejante, pra plushin, kishin pasion, pra dënë,
Edhe ku shifshat e mplash sot dominojnë obezën. Ato që kanë bark, kanë bipesh, kanë janë obez, se ndryshojnë dhe këto koncepte. Kush është mesazhi që jepni ju si specialist i sportit kryesisht për rinin, le të themi, për një rinit të shëndetshme për të ardhmen? Po mesazhi është o të ri, po i themi kështu, si që thoshte në Romën e lashtë, o të ri, merreni më me sport, merreni se sporti është ilaçi numër një për të eliminuar shumë smundje që mund të të vinë nesër pas nesër me kalimin e moshës. Sepse duke u marrë me sporti, vetë lëvizje sistemin e qarkullimit gjakut, të muskujt, një gjaku edhe neve kështu duke në mënyrë pasive në lëviz. Po kur hecën, kur bën vrap ka lumë top, gjaku shkon edhe ke arterie më e vogël që ka maja e gishtit atje deri ke maja e trurin. Pra vetë lëvizje. Kjo lëvizje gjakut pastron mikrobët, helmet që i kemi ne, i nxjerrë nëpërmjet gjakut, kurse kur nuk shkon me vrull gjaku, ti ti rri gjithë në shtëri, shif televizor, lexo ha, ai nuk shkon deri në ekstremitetet e trupit tonë dhe të ngelen helmet edhe fillojnë pastaj smullitje ndryshe, ajtja varit që të që janë të përhershme tek njerëzit pasiv kështu. Dhe të dëmshme sigurisht. Kjo më thonë, merrni me sport. Merrni me sport se asgjë të keq që shihni në gjë. Se kur vjen puna që ti filloj kujtohesh për të marrë me sport në një mosh 40-50 vjeç, është shumë vonë kjo punë. Megjithëse prap më mirë të jesh vonë se sa të mos bësh fare, domethënë. Po. Po, shumë drejt. Edhe pranë dy lëversara kapi gati 80 vjeç nga kjo jeta aktive që bënte, tu shyret me shumë kujdes, nuk ishte abuzi, a pije cigare, jo se jo. Edhe ai duhet të jetë një etalon për brezë ri, për ne, po se po, edhe për brezë ri, pavarësisht se nuk e njohin. Inshallah s'o bën kjo emisioni kjo për ta bërë çik njoftë figurën e atij. Po, po. Ky është edhe qëllimi i këtij emisioni në fakt. Po edhe ajo është vlerë e qytetit Durrësit. Po. Edhe kjo vlerë duhet evidentuar se juve si që e bëni këtë gjë. Po. Edhe në kuadrin na bëhet çefi shumë për të. Zoti Ibrahim, unë falenderoj për gjithçka tham në lidhje me figurën e Zotit Dylaver Cara, i cili fatkeqësisht nuk ndodhet më në jetë, por me kënaqësi e përjetësuam le të themi figurën, profilin e tij dedikuar në këtë emision. Enkas për të. Edhe unë ju falenderoj, jo vetëm si Ibrahim si bim kështu, po edhe në emër të familjes me gjithë ato njerëz të mi, edhe ato me zor po e presin të emision. Unë munduam të më kompletojnë me këto materiale. Po, po. Inshallah kanë dhe këto efektin e vet. Po, patjetër. Falenderoj shumë. Të nderuar të rishikues, kisha kënaqësinë që bashkë bisedova në këtë emision, në këtë puntatë, emisioni Dyra me Zotin Ibrahim Enesi, ai është ish arsimtar dhe temi i lëndës e edukimit fizik, por aktualisht është ushtrues i mirë i shumë sporteve, ndërkohë që ka qenë edhe ish koleg me Zotin Dylaver Cara, emision për cilin ju dedikua pikërisht kjo puntatë e emisionit tonë. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen e kushtuar, ne do të takohemi në një tjetër emision Dyra, deri atëherë miru pashim.